Trajtoni që regullimet të gjumit me qumësht, banane dhe kanel. Gjumi ka një rol vendimtar për mërqonjën tonë. Gjumi është rëgjeneruës dhe qetsuës, është rëndësishme të filoni dhe të përbaleni me një ditë të re në mënyrën më të mirë dhe të gjitha këto sepse është të lbësore për funksionimin e duhur të disar proceseve metabolike, imune dhe kognitive. Fatkesisht, shumë faktor ndikojnë në cilësin e gjumit, stresi dhe qregullimet e të ngronit, mund të prishen funksionet normale të gjumit dhe të rezultojnë në vështirësi në gjumë dhe në ullin e cilësis së ti. Por a e dini se konsumimi u shqimeve të caktuara mund të ndikoj pozitivisht në cilësin e gjumit uaj, nëse keni probleme të bini në gjumë ose të zjoni disa herë gjatë natës, zhjidni këtë pje me banane, qumësht, kanel, për një gjumë që të suez. Ekspertët rekomandojnë të flini me satërisht të pak të shtatorë në natë edhe pse orët optimale të gjumit mund të ndryshojnë nga personi në person bazuar në moshën dhe gjinin. Gjeni për shëmbullë se cilat janë orët e dura të gjumit për gratë si pas neutrë shkencëtarve. Gjumë ja fatë ose një cilësie të dobët mund të ndikoj negativisht në mirë e një individi duke rezultuar në munges të gati dhe energjie dhe humor të kej gjatë ditës. Nësë shqetësimet e gjumit ndodhin me kalimin e kohës, trupi mund të zhvillojë së mundit të, të saktuara. Si pas një studimi të fundit, mungesa e gjumit do të ketë një të atë efekte si dehja. A i dini së so ushimet që hani, mund të ndikojnë në gjumin tuaj. Ju me siguri do të keni dëgjuar proverbën e njohur që këshilon të hani si një mbret në mëngjes, si princë në mesdit dhe si një i varfër në mbrëmje. Ky para shikim nuk ju ndimon vetëm të humbisni në pesh. Ushimi i keqë dhe rëndimi veçanërisht në mbrëmje, mund të dëmtoj cilësin e gjumit dhe stresuar sistemin tretës. Ushimet e pasura me indyrna dhe proteina, bindzehin trupin dhe kërkojnë një komë të gjatë tretje, e cila mund të vënoj ose të prish gjumin. Pra ndaj nevoja për ushim të mirë, është e nevojshme për gjumin e një natët të mirë duke marë parasysh sasin dhe cilësin e gjumit të konsumuar, ju ndimon të flini mirë pas e melatonin i njohur zakonisht si hormoni i gjumit, sekretohet nga veprimi i serotoninës, kjo e fundit mund të prodhohet nga një aminoacit triptofani i cili gjendet në disa ushqime specifike. Në këtë video, ne du të tregojmë për një ilaq natural për gjumin. Qfar ju duhet? Një banane, kanel dhe një filgjan me qumësht. Si ta përgatisni, groh një qumështin në një enë dhe shtoni banane në qëruar. Hiqeni nga nëzëtësia, shtoni një maj kanele dhe futini në blender. Gjithë shka për të marrë një mas të butë. Konsumoni këtë një orë para se të shkoni në shtrat, për të shijuar të gjitha përfitimet e kësaj përzjerje. Bananet janë fruta të cilat janë të pasura me karbohidrate dhe përmbajnë vitamin B6, kalium, magnez dhe fibra. Bananet ndryshe njëhen si pilula, gjumi natural, për shkak të vetive të tyre të shumta që ato kanë. Magnezi i të cilit, bananja, shumë e pasur, rrit sekretimin e melatoninës, hormonit të gjumit dhe unë nivelin e kortizolit, hormonit të stresit. Prandaj, ndaj, bananja, letëson periudat e gjumit dhe zimit gjatë natës. Më në fund, triptofani, i cili gjendet në banane, rrit kohës e gjumit të kënjërzit të cilët kam probleme të gjumit. Të gjithë prej nesh kemi kaluar shumë ose disa netë pa gjumë të shqetësuar për orë që kalojnë nga dalë, që të sim vrastare dhe mund të që nuk ditë të ndaloj. Pa gjumësia është e keqe dhe u nga depresioni, stresi dhe angthi. Kësi pas ekspertëve, pa gjumësia mund të shkaktojt edhe nga disa medikamente, sidomos ato kundër dhimbjeve, ilacet e zemrës dhe të tensionit të gjakut e të tjerë. Këto i lache, gjisi nevojnë për të urinuar dhe angthin. Kura bimore kundër pa gjumësis, ka shumë, por jo të gjitha funksionojnë. Kjo kur organike, bën një mrikulli për gjumin, bananja dhe qanërish lëkura e saj, është e pasur me kalium dhe magnezë. Ky i fundit shmang që regullimet e gjumit dhe relakson muskujt. Magnezi është një nga mineralet më të mira për që të si në mëndjes. Qaj përgatitet në vetëm 10 minuta dhe mund të pje që të mbrëmje për para gjumit. Për bërësit e qaj të bananes janë një banane, një qajnik, një majluk me kanel. Përgatitja e qaj të bananes prini bishtin dhe majnë e bananes dhe vendostin një me gjithë lëkur në ujtë të valuar. Lërën i të zje për 10 minuta. Përdoni një kules dhe hidhe një qaj në një filgjan. Nëse dëshironi, mund të shtoni kanelen dhe të apini një orë për para gjumit. Nëse shqetësojni për shien, nuk ka arsye, sepse kë qaj ingrotë, është i shishëm dhe ka efekt që të sues. Ilacet e gjumit ofrojnë një ndim të shpejt dhe kanë efekt hipnoze dhe që të sues. Pavarësirë se me të marrë këtë ilac, gjumi mund të duke t'i garantuar. Duhet të dini se ilacet shkaktojnë varsësi, trullostje dhe dëmtojnë sistemin qëndrër nërvorë, e nëse nuk mjaftojnë këto. Ilacet e gjumit mund të shkaktojnë konstipacion, maramëndje, vështirësi në përçëndrim dhe probleme me kujtesën, dhimbje stomaku, dopsi, lëvizje të panatyrsh me gjatë gjumit, gadarësim të frumarjes. Në këtë video, ne po ju të regojmë edhe një kur tjetër, nëse ju vuani nga pa gjumësia, kini parasysh se nuk jeni të vetmit. Qindra miliona njërës për gjatë tërbotës kanë vështirësi të bëj një gjumë të mirë, gjë e cila dikon direkt në performancën e tyre të punës. Por për diri sa, shumica Amerikanëve vendosin që pa gjumësin ta luftojnë për mesi lacheve farmaceutike e të cilat kanë efektet e tyre të veta ansore. Lajmi mirë, është ërse jo do, do shmërisht, mund të aposht këtë fenomen të pajëgjumësis me i të blera në farmaci. Falën miksis alternative, një mund të shëroni problemin e pajëgjumësis për mes i naturale të cilat përfshin përbërës shtëpijak. Një recetë e tilë është ajo që përbërës kryesor ka qumshtin dhe mjaltin. Përbërsit një goqumësht natural, një luk gje dhe mjalt, dhe pak ekstrakt vanilje. Për të përgatitur këtë recetë, fillimisht ngrojnë i qumshtin përmon së vloni. Më pas, hidheni në gotë dhe shtojnë dy përbërsit e tjerë. Filloni të përzjeni mirë të gjithë përbërsit dhe këtë përgatitje pjeni për para gjumit. Nëse vuani nga pa gjumësia, duhet të aprovoni këtë përzjerje. Ajo është i laci më i mirë për gjumin. Një afton vetëm të pini një gotë pare se të shtriheni dhe gjumi do t'ju zërë shumë shpejt. Mjalti dhe qumshti janë përdoru gjithmonë si i laci për pa gjumësin. Të dy përbërstit janë shumë të mirë, po nëse përzien së bashku, efekti i tyre pozitiv, dy fishohet. Mjalti stimulon lirimin e triptofanit në tru gjësh ju mundëson të flini gjumë, të rahachëm dhe pa mundime. Nëse do një të informoheni bi video tona më të fundit, ne juftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në video tona nëse i keni pëlqyër ato. Palimindire që në ndoqët, gjithashtu në juftojmë të shpërndani një video në tonë në profilin tuaj, në mënyrë që të informoni edhe miqë tuaj.